përshëndetje miqtë të nderuar të televizionit First Channel. Gjithka shqiptar, ku do që jeni, që po na përcjellni përmes këtij kanali gjitha shtetet e botës, është nata e fundit e vitit 2015, bashkë me gjithë këtë ekip, sonte do ta kalojmë ndrimin e motmoteve së bashku. Me ne sonte, si zakonisht, ky ekipi i ëndrave Dream Team që është në krye me Ymer Bajramin, Gjyle Çolaku, prej këtë trevave shqiptare kemi mbledh, është Gjovani nga Ulqini, është Amarda Arkagjiu nga Shqipëria, është Fatos Amati, artisti Hollywoodit Sevdaira Dogoshi, sonte është me ne edhe Vjosa Emini, unë Valen Maloku, bashkë atmosferën do të bojnë manekenet edhe modelet e Moda City nga Fejzaj, ndërsa ata që e tranojnë atmosferën kretjen, du të i mranë se kur si mojnë manë emnat kështu. Iliri, Bujari, Ergyni, edhe Mirsadi. A i këmë thonë mirë? Pra vërsisht mirë. Mirsadi ti thash, Mirsadi, Iliri, Bujari. Që këtë, me një emën, jenë kristal. Ju këmë thonë, juve du të mjëndru emën një bo diamant. Sonte dhe të deri në orën 00, do të kalojmë natën së bashku. Atmosferë, muzikë, gjitha, ka i mikrofon e kini në Isan, ju merë, ti e i zotë i shpisë, ti kimi anisë. Po, para se mi anisë, ti falendrojë unë edhe këtë këtë ekip që sonte ka bo këtë sponsor për këtë skendë mrekullushme, e cilën e kemi bo këtë muziken e vitit 3 këtu dhe këtë programet, është mentori GmbH, mentor Zeinaj. Zeinaj, nga Stuttgarti. Nga Stuttgarti. Jo, Ludwigsburgi. Ludwigsburgi. Prej Karl Marx Pidri Engelsit. Ndërsa sponsorët e tjerë është Uji i Mirës, i cili përkujdeset edhe gjithmonë për çdo organizim që e bojmë në televizionin tonë, për shërbimet, mezet, gjitha ato që sa vjetë që nga përcjell veç restorani i mrekullushëm Golden, emna si kumësu të kamarirave. Visari është të kryja. Visari edhe? Kiki. Edhe Kiki. Edhe shoki Visarit. Si dhe shpërgjërostin ti falendoj edhe sponsor të televizionit ton të regull të ata që janë, qendra mjekësore Nëna Naile, ONB Baliu, Eskavatori dhe OAB. Ndërsa nga ona teknike, për kujdesen si gjithmonë, Nehati, Florini, Luta, Gazi, Shkelqimi, Genta, Diamanti, Noli, Agani, si dhe strumbullori këtë këti ekipi, në regjin televizive do tjetë nën përkujdesin Antigona Kotori. Personte e përfundu me fjalime e qëtu, shkujmë gzim hare se në këtë Kosovë po dijet e keni po edhe vetë se qëshu shku si vetë është të merë. Katastrofë, po menojmë që bëhet ma mirë, se vdej. Se o katastrofë? Katastrofë, la gjithë shkasë, përshamë. Ne e me katastrofë, ne e me të shkasë. Ta që gërdin, ta që bashkë miro. Që e ka volë, për Kosova është gjenet, për djani. Lemërë me se apër palidhe. Që është la Kosova gjenet? Se së është gjenet, ha? Që rrë, në shohë gjeneti? Po gjeneti jo Kosovë, Kosova është gjenet. Se në gjenet. Po? Qëfar pare shkojnë gjenet? Që shfar pare? Qëfar pare shkojnë, qëfar... Qëfar... Shkomër pare në gjenet? A shkon euro, a shkon dolari, a shkon dolari... Nuk ka pare, nuk ka pare në gjenet. E shfar profesionit duhet me pas, shfar zanat duhet me pas me shku në gjenet. Shfar pune? Po me në gjenet s'ka pare, nuk ka pun. Po Kosova gjenet, a s'ka pare, a s'ka pun. Ymer, s'kena për ju. Unë me respekt sonte, do t'i dha fjarën Vjosës. Filon Vjosa sonte për gjithë ju edhe për gjithë nejnë.
sy i baso. Shishën me raki, lotët rëke më rranë. E njita shishën me raki, lotët rëke më rranë. Më mirë me ty e fukara, se sa pa ty i pasur. Më mirë me ty e fukara, se sa pa ty Pia, e che precioso sole, se vorrei che spia, ma
Hymer, si pas programit artistik, në nëdheqen e maestros, Hymer, kush është në anë? Respekt veçan do të ftoj Fatosin, mikrofonin për Fatos Amatin, Fatos Tropojen, pasi që pe gjitha trevave, Fatos Tropojes. Respekt, mikrofonin për ty Fatos, falënderit. Por mas varia doa la
Hajde, bravo! E kam degen i sojdan, qiken e Shqipnis. E kam degen i sojdan, qiken e Shqipnis. Mikrofoni për amardën, edhe respekti që në ke ardë sonte, që jenë mesin tonë, falberit shumë. Para se me shku me amardën, amardën nga vjen nga nëna Shqipëri. Prej këtë trevave i keme dhe shqyqyr që Kosova është pa viza. Si neve që në kanë bo me shku gjithë ka me viza, Kosova pa viza, se më gonë në met gjyla pa ardë për Macedonisë, se duhet vizë, ti prej Shqipënisë, se duhet vizë, për Amerikës, besa, aj për Amerikës, këj për Londrës, kjo për Macedonisë, këj për Republikës Gjakovës, aj për Vranjecit. Ishim jetë pa programë sonte. Inshallah për hinje dhe ju në be. Inshallah për lajë për hinë dhe në be. Inshallah jo, për zëtë. Se? Ka me hinë beja? Po, për që qysh? E budala. Ti a prej natë na që s'kina vizat ashe dhe këta mës me hinë beja? Jo, në ishë këta në be, mo s'tashe bëtha detin ty, Shqipnis. Vipshëm gjithë në bëje, si Kosovë, si Shqipëri, si Macedoni. Hajde me këzuar. Më nuk mund të duroj, kështu po
dashuria për ty është një loj, ti më thye dhe unë e pranoj, më nuk mund të duroj. Një tjetër sot i ke, lumë turin një falasaj, para zotit më beso, je me paj. Një tjetër sot i ke, lumë turin një falasaj, ti vre, po më shindje
Sonte këtu me ju, faleminderit shumë. Ja pasit një vason të të knutu, jo vizën mësme të ajo, pasaportën jo, me të njëllë këtë që tu. Se jo. Bjosa, dëshira jote për vitin e i. Faleminderit shumë. Dhezun e ki. Faleminderit shumë për ftesën, ishte knarësi që isha në mesën e juve dhe në mesën e kolegëve të mi. Për vitin 2016 ju uroj gjithë shqiptarve ku dhe qenë vit gëzuar, të kenë shumë shëndet dhe gjithat mirat në jetë. Faleminderit, edhe ty suksesin nga rejë. Faleminderit shumë. Dhe qëkoj t'i pysë, ka një dhe të tjerë. Opa, më folë, profesor doktor. Që, ku pi di që jam, profesor doktor? Po, kretë në Kosovë, gjithë i dyti në Kosovë, është profesor doktor. E, unë e sem kështu që gjithë qështë dush më konë ti. Nga falë, ja. E të me gjithë suër. Dëshia jote për vitin e ri? Dëshia jote për vitin e ri, të uroj gjithë atyne që do na shofin në këtë televizion që ujnë. Ty personalisht falendroj nga zemra. Falendroj gjithë stafin të ujnë, falendroj gjithë kolegë dhe kolege që janë sonte bashkë me ne. Falendroj edhe grupin Kristal për përcjellën që na kanë bërë sonte. Dhe gjithë popullit shqiptar ku dhe që janë anëmban botës, gëzuar 2016 në fat, lumëturi dhe shëndet në familje të juja. Faleminderit shumë. Edhe ishala gëllë sa ma shumë. Ishala. Minëzis e gjithë më gëllin. A marrë da një dëshirë të shkurt për vitin e i?
Atëherë, me që ti e ceke pak më përpara, që inshallah futeni në BE, unë them që inshallah futemi të gjithë në BE, gjithë shqiptarët. Kjo është dëshira ime. Po mendoj na me qef mu fut, po me snafusin ata me zarë. Se me thënë drejtën, Maqedoni kam ne 2 orë për me ardhë këtu. Kështu që... Shka me bo, liria levizjes, veç të na është rajtë. Edhe gjithë, kudo publiku që janë dhe kudo shqiptarët që janë, i uroj inshallah shumë fat edhe mbarësi, edhe qoftë ky vit 2016 sa më i mbar dhe sa më i mirë për ju. Faleminderit shumë. Giovanni. Një përshëndetje për zemrët nga une, edhe pse vi nga Ulqini, vërtet tani jetoj në Prishtinë. Si çdo kush e besoj, i uroj shëndet gjithë shqiptarëve kudo që janë. Dhe do mund të lidh pak me atë muhabetin që e patët ju me Bacën Sevdai. Shka se harrova. Jo, harrove, ani. Që thotë se ndetja po shkojmë Shqipnia jo. Pa. Gjithsesi, vilajeti i Kosovës do të jetë dhe do të mbetë gjithmonë Ulqini. Gjithmonë. Pa tjetër. Si shka qenë për para. Na kem të folë për Shqipni, jo për Kosovë. Ja, ja, Ulqini jo në Kosovë. Jam të folë për Ulqin. Në no, thonë për deti, jam të folë për deti. A Ulqini Kosovë. A kja është të ma bukër Ulqini Kosovë. A i dhuni ju a borë. A dhe na i dhojmë a borë. A borë, a? Shqipëria i thotë o borë. O borë. Ja po thash për mungesën e detit, zë të keni kur sigurisht. A s'ka Shqipnia, po e keni gjithmonë Ulqinin aty. Se gjithmonë, dihet. Ulqinin bëdoj mirujt jo mula, po mishti turshit se krypen e mirë. Po, a, sigurisht. Ani edhe njerë të përshëndes gjithve, juroj suksese, gjithë shqiptarëve. E do të jetë, do të jenë vinë ditës më të mira, sigurisht për Kosovën dhe për gjithë në shqiptarët. Faleminderit. Ata për Ulqinin. Që që shkesh? Fil, kjo shkrije, si ti afrona? E pse? Nuk e di. Jo, vetë. Jo, valonu, vetë nga natyra jam të shtu që keshi. A ma mirë me kesha me kojt. Jo, po të dyqysh, kur të afrona diku e kesh, mu mdo këtë vetja bodalë, se vishë më bodalë e kesh. Jo, absolut, jo. I merë? I merë? Qa po thu i merë? Jo, nuk është ashtu. Së është ashtu. Qërë, na Kosovar të kem. Mirë, që ka unë si sa pa të kujtë anë, dhe shë rritën flokët këti. Jo. Hajde tash, gatëm për flokët se i diku të dhemë. Ja, jo, e zvesë. Urimin ma të bukër për vitin e. Kështu, atëherë, dëshira ime kishme qenë për vitin 2016, të gjithë shqiptarve, ku do që janë, t'juroj mas pari shëndet valon, mbarësi gjithë të mirat njët, edhe të gjithë shqiptarët, dhe më thonë të bashkohemi, një. Unë pak ma para Gjovani e tha se vilajeti shqiptarëve, unë thëmë kryeqteti e shqiptarisë është Shkupi. Shkupi. Që tash, në halë jemi na dhe me bo mu bashku. Kina mu përlok. Do njëri po, po këtim ka ta vedja. Kemi mu përlok, kush mu bo kryeqtet, a Shkupi, a Ulqini, a Prishtina, a Prizreni, Qërevalon, qërevalon. Po përbohë Shqipnia një s'kem nevoj mu përla se djetë kërë qëtetë i orë. E po qatë, unë për thamë që unë... Orë, Gjakova, dhe natën e mjë. Jo, Gjakova, jo. Shkupi. Atëra, më rëndësi është të jemi gjithë një, gjithë shqiptarë të bashkumë. Bravo. Gjithësësi, vetë kjo prezencë për gjitha treve shqiptore, e kalëzën që... Maestro. Valon, ti thëtë cilë është dëshira, kështu, dëshira e ime është po njësë në kështu më bo shumë i natyrë shumë real, spari familjen time, edhe krejt ata që i kom për zamër mi pas me shëndet, edhe krejt shqiptarë, sa dhe ata i kom për zamër, mi pas me shëndet e para, e dyta, një dëshire kom pak me mujtë këj popull mu vedisu pak, veç pak mu vedisu, se jem shumë të mirë. Po besoj që pej vujtjeve të mdoja kemi mbrin këtë pik, po besoj që kemi mi kalu këto, se i kalujmë na. Kina kalu kohë dhe matë fështira, ju rejë shëndet gjithë shqiptarve. Më barësi, punë, edhe me hi në këpatën fjallën. Basa që melë, në BE. Ura. Në BE, me hi gjithë në BE. Kush me hi në BE? Shqiptaria, më. Na? Shqiptarët, në BE. Dy portë, po. Po, dy portë, dy portë. Këta vetëm jo. Jo, jo, krejtë bashkë, në BE. Qashtë, po. Qështë bashkumë. Gjovani, që shkonë mua beti këtën dhe dëve? Kjo ka hek dertin e flokve, ti apo ki problem me të rëmë me ramjet flokve? Nuk pëtë në i mirë. Apo ki problem me ramjet flokve? Jo, më përmbim pa problem heq. Kështë ka ramin? Jam fjallën Gjovanit. A, dhe Gjovani. Birbilit nga Ulqini. Mikrofoni për ty, Gjovani. Përndej. Haman sa ka ndash
O një zëmak të bar O me mashtroj majnonem Ah me morin e qar Aman sa kam dasht O një zëmak të bar O me mashtroj majnonem Memorin e Thank you.
hajde me gzime, hajde, ja da me na fa. Ani hajde me gzime, hajde, ja da me na fa. Lani mikrofonin. Va. Valen. Hey. Pa, më të kop, më kërkë. Që më nata vidi të rriti, dhe ma të Facebook mo? Dhe apë e so bona nervoz, më se më lava i. Më këllu bona nervoz? Besimi. Pse? Që tash, tu najt na, po? Fotografit mija 5 like, like aty, like aty, se cilës fotografi, like, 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 like. A ne a keqa, 5 like aty pas ka dhorë. A i budala? Bol. Po dhej porës dy sahat najt a me toa që tu në tavolin, karshi, karshi, zonin se qelke. A ne? As mirëshoj sy tu najt në internet, porës shkojnë që nef, pi që nefit, like, like, like. Kë, a ne që farë like, a ne për nefit, 20 për një. Like atë matë mirët në që nef buon. Po tua po dhe? Një për dohet. A të me këzuar. Po dhe se... Këzuar. Garanti shë fotografit ma mirë i dolin sy të duqë aty. Pra... Maestro, që kemi në radhë? Po, e në vazhdim, mikrofoni është për Gjylën. Te vazhdim. Për Shërbetin. Hajdi shumë. Hajdi shumë. Oh,
vjeto moj nanët na presi grabe. Ani për shtatë vjeto moj nanë presi no grabe. O mos na pritqin moj Gatale. Bukur shumë. Bukur shumë. Ymer, është rani për ty. Ymer, është rani për ty, po thot Valoni. Si të dërë? Tani të dëruar zonja dhe zotëri, shëqyus pra audienca e First Channel, një programi dhe misionit të mrekullueshëm, që gjithmonë pranë jush dhe ju ofron gjithmonë risi. Po përvoj edhe në pak si moderator. Apo më shkona jo? Pësoj se po, a? O, ka të shkona dhe pa të vjen. Apo më shkona? Edhe pa të shkona dhe pa të vjen. Bili në lapa mam. Kam dele në si të prezentoj kolegun tim të dashur. Një do të kitja, ka mundësi për të madhën Ymer Bajramin. Falendeje shumë. Ola jam uni për përshmi e gala u gjithmon shoke dhe shoqe do t'i disponoj
Hala jam unë i bërë parçmi, e hala unë këndoj, gjithmonë shokë të mi, do t'i disponoj. Vjetë e mija po kaloj, smërëzit e mas par, jetë bukur kam kalu, ta që jam tu i kalu. Vjetë e mija po kaloj, smërëzit e mas par, jetë bukur kam kalu, ta që jam tu i kalu. Ana ja hala unë këndoj, gjithmonë shokë të mi, do t'i disponoj. Hala jam unë i bërë parçi, hala unë këndoj, gjithmonë shokë të mi, do t'i disponoj. Kam dashtu në kënga, lune dhe rini, i ke u lërgove, e më le veçmi. Kam dashtu në kënga, lune dhe rini, i ke u lërgove, e më le veçmi.
Po zgjasim fort nota vitit të ri, thirrim edhe burrat një herë.
mas ne edhe grot njëherë, mas ne edhe krejt grumëll edhe kryim për sonte. Se kryim, se fillen viti tjetër. Se ka laj për ju konktarët, veç për dilni. Laka, laka, laka. Ka laj për ne edhe se? Atë punën zoni, për ty s'ka kriz, bashkësi, si parë. A vetë kusha po punën, më do të mi dhonë. Shka mi bo këti penzionirë shkret, bacë. Kush pensionën? Që që kë, për një pension, qëre? As pare për i loqë as ka. A shka zotën, që as një krizë u ardhë, mi ka shi doktor i hapat, ty pasjet e hapa, 10 euro. A shka zotën më mujimin mi pi, vish për festa pi pi, ka një. Apo t'i punë. Luksuz, luksuz zë boj, iftojmë kongëtartë, tu e pasë është për krizë është, edhe po tonë zdia këna me pas parë me ble buk vitin qeter. Une e këmë bo një plan që fësë s'kom parë me ble vitin qeter buken, du mi marrë me qera. Shkojnë furë, e marrë vesh për sot, një si akëtër. Skena për ju. Që marrë mikrofonat, lutëm. Shpatullat e mija
lojën shpagulla e
të duhe Këna ma kanë t'ja ljosa të duhe Bravo, bravo! Non t'amaro, gialline
vajzat shqiptare, bukur hedhin vane. Taksirat për t'jemu, shumë janë
Jo lo në këno mason dhe Qirës nja këmëtet Këmën O me bërdën son të Me kone dhe djek Ja Yeah.
Poj ta shpia jeme a je gjall. A je gjall, a je gjall. A e di mali sa me kamar. Sa kamar, mali kamar. Oja shabujari. Let's go.
Shqipria, dhe si zemër Shqiptelia, o sa e madhe, o Shqipria. Gjama tani via via, është Kosova, është Shqipria. Dhe si zemër Shqiptelia, o sa e madhe, o Shqipria. Hej, hej, ku që zi, o krej Shqipnia, tuk tu është Kosova, e Shqamaria. Hej, hej, ku që zi, o krej Shqipnia, tuk tu është Kosova, e Shqamaria. Ose sot, ose kur, ta bashkojimi nga mur. E ka me një shqiptar, e dua bashkim komtar. Ose sot, ose kur, ta bashkojimi shqip nga mur. Hej, hej, ku që zi, o krej Shqipnia. Tuk tu ashtë Kosova, e Qamëria. Hej, hej, ku që zi, o krej Shqipnia. Tuk tu ashtë Kosova, e Qamëria. Dhjetë, nëmë, tetë, shtatë, gjashtë, pesë, katër, tre, dy, një, gëzuar! You are!